të mbështetën prindrit, do më thënë, ishte, se e vështiri ishte për nëna, mamaja, për babaj. Mbështeti shumë. Babaj, kështë e frikë, s'kemi lek të paguaj, më thoshe, babaj, nuk, se gjash fëmi, s'kemi lek. Edhe mamaja thoshe, unë do punoj në zator me burat edhe vajzaj me dovej në shkollë. Edhe unë i thash, mamas, mama, unë në qovë se nuk do vete në lice, dhe duke qaru, unë do mbytem në lumin e Bistricës. Ishte dëshirë shumë e madhe. Shumë, ishte çmendur. Dhe më thonë, edhe për të përballuar një jetesë komplet tjetër, nga ajo një familje të madhe, me vlezër, me motra, me prindrit aty, për të nisur një jetë krejt tjetër, vetëm se pasioni ishte kaq i madh. Pasioni ishte shumë i madh, ishte talenti brenda me që vlonte, zihente talenti. Si ishin vitet në lice? Vitet shumë të bukura, sa të bukura. Vitet e shkollës mesme janë vitet më të bukura. Kisha shoqet Polikseni Çaçin, ajo ishte në Kanto. Ja, këtu është Polikseni që gjuaj me borë njëra tjetrën. Ku jeni këtu? Në Akademinë e Arteve, në qytetin e studentit, kishe rëmbore madhe atë vit.